And we are the Heliox team. We created a solution to make it easier to manage energy. Agjencia hapsinore amerikane NASA po e vlerëson lart këtë video 30 sekondëshe bërë nga shtatëri nga Kosova. Këta në fakt janë të radhitur ndër të parët në një konkurim në garën NASA Space Apps Challenge. Projekti I zhvilluar nga antarët e grupit Heliox, të organizuar nga Qendra Inovative e Kosovës, ka për qëllim zgjedhjen e problemit të rritjes së shfrytëzimit të energjisë së fituar nga panelet solare. Sistemi që ne kemi ndërtuar na lidhet me panelet solare, domethënë të çfarë do laboratori, shtëpi apo objekti tjetër I cili ka panele solare. Pastaj ky sistem e tregon se sa energji është duke fituar ajo ndërtesë nga panelet solare në kohë reale, si dhe duke I pasur zonat e motit, mund të parashikojë deri në një javë se sa energji ka përfituar. Gjithë sistemi I aplikimit dhe votimit ka qenë online. Në mesin e 25.000 garuesve nga 200 shtete, projekti kosovar ka hyrë në top 3 projektet favorite. Grupi nga Kosova është nominuar për 2 çmime globale, People Choice Award, si dhe në një nga çmimet që ndahen direkt nga juria e NASA-s. E për të dalë fitues në këtë garë, ku do të votohet deri në orën 24 të së dielës, nevojitet ndihma e qytetarëve. Sot kemi rastin e fundit që Kosovën edhe projektin Heliox me pa në top 5. Për neve është shumë e rëndësishme që sot ti mbledhim votat e mjaftueshme, jemi të jetë shumë mirë, mirë po nuk duhet më kënaqë me vendin e tretë, tu e marë parasysh që nesër him prapë në votim tjetër. Kështu që sa më shumë vota që më mbledh sot, është shumë e rëndësishme për ne. E konkurenca me shtetet e tjera nuk është e vogël. Kemi pasur mundësi mi pa dhe projektet e ekipeve të tjera. Projektet janë në nivele të gjatë mirë, po edhe ne nuk jemi fare mbas. Besoj që jemi konkurrent të denj për secilin kandidat global. Grupi kosovar nëse do të fitoj, si shpërblim ka një udhëtim dy javor në Kennedy Center në Florida, ku do të takohen me shkencëtare e inxhinierë të NASA-s, si dhe të shohin lansimin e një rakete të kësaj agjencie në hapësirë.